Në Rubikon sonte mund të ndiqni intervistën me kryetarin e Drenasit, Ramiz Ladrofci. Si e kujton ai Gjev Ladrofcin në ditëlindjen e saj? Çka përmbanin letërkëmbimet mes Feme dhe Gjev Ladrofcit? Si është duke u qeverisur komuna e Drenasit? Kur do të përfundoj zhërimi rrugës rajonale që lidh Drenasin me Skenderajn dhe Komoranin? Cilë është bashkëpunimi Ladrofcit me nivelin qendror? Çfarë batuta shkëmbeu ai dje me kryeministrin Kurti dhe kryetarët e komunave tjera? Përse i ka kushtuar respektimi i rregullave të pandemisë? Me cilin politikan prishet e ndreqet brenda minutave Ramiz Ladrofci? Cilin ministër të qeverisë Kurti thot se e rreh me leq? Këto dhe të tjera mund të ndiqni sonte në Rubikon me fillim nga ora 20:45 minuta. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group.